Përshëndetje të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Krahas zhvillimeve për zgjedhjet presidenciale në skenën politike në vend, ka dhe shumë zhvillime të tjera të lidhura për gjyqësorin dhe me gjyqësorin me funksionimin e tij në përgjithësi. Partitë e pushtetit dhe VMRO-DPMNE-ja, pas dështimit të punimeve të djeshme të grupeve punuese, do tentojnë të premten sërish të ulen për të dakorduar për ligjet reformuese në gjyqësor, përfshi këtu dhe funksionimin e prokurorisë speciale publike, miratimit të cilëve deri në fund të marsit paraqesin kusht për hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Shtrohet dilema, kush duhet të përcaktoj aktet ligjore për përbërje, normat e funksionimit dhe mandatit në këtë rast të prokurorisë speciale publike. Fella juristëve, apo ekspertët e fushës, apo politika. A bëhet fjalë për arsyetime të vendimeve politike përmes kompromisit në drejtësi? A fshihet sërish politika në drejtësi? Cilat ligje nga kjo pako e ligjeve janë të patjetërsueshme të miratohen deri në fund të këtij muaji? Cili do jetë epilogu përfundimtar? A do të arrihet konsenzus i gjerë politik gjatë votimit në kuvend edhe me votën e opozitës shqiptare e cila nuk u përfshi në punimet e këtyre grupeve punuese. Për këto dhe shumë çështje të tjera, sonte në argument flasin eksperti juridik Bashkim Selmani, mirëmbrëma zoti Selmani, mirë se erdhët, Fadil Xhelili ish gjykatës dhe aktualisht avokat, mirëmbrëma zoti Xhelili, mirë se erdhët. Analisti politik Ilir Luma, mirëmbrëma zoti Luma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe Xhelal Neziri, opinionist dhe analist, njëkohësisht mirëmbrëma Xhelal, mirë se erdhët. Zoti Xhelili, lajmi ditës është sot në fushën e drejtësisë gjithësisi arrestimi i ish-kryetarit të komunës Karposhit dhe njëkohësisht lider apo kryetari Gromit Stefçe Akimovski, i cili dyshohet të ketë keq përdorur pozitën e tij zyrtare dhe të ketë dëmtuar buxhetin gati gjysmë milion euro. Pra, prokuroria ka ngritur hetim për 4 lëndë dhe prisni që gjykatësi me procedurë paraprake i cili ende nuk kemi ndonjë informacion përfundimtar se cili do jetë vendimi i gjykatësit paraprak, po megjithatë ju çfarë mendoni, çfarë mase e paraburgimit do t'i caktohet Jakimovskit në këtë rast? Në bazë të kazimeve penale që janë ngritur ndaj zotit Jakimovski, prokuroria ka bërë zhvillon fakt hetuesi ndaj ti dhe sot e ka ftuar që të jap deklarata apo të jap mbrojtjen e parë si shnihet në bazë të ligjit për procedurë penale. Gjithsesi, ekziston dhe me thanë dyshim i bazuar nga dëshmit që janë fruar në prokurori dhe ajo është ftuar dhe me sa di akoma është në pyetje nga prokurori kompetent dhe tani mbetet që gjykatësi çështjes paraprake bas të kërkesës së prokurorit, nëse ai veçmë ka kërkuar paraburgim, i njëjti nëse gjykatësi çështjes paraprake sheh të arsyeshme e aprovon apo e pranon kërkesën e prokurorit dhe do i caktoj me gjas 30 ditë burgim, ose në të kundërtën mund të edhe ta lëshoj në liri dhe procedura ta ecë në mënyrë të rregullt. Këto janë dy opsionet që i kanë në dispozicion gjykatësi çështjes paraprake. Sa mund të llogaritet për shembull akuza e tij, sa vite mund të peshoj burg në bazë të veprave të cilët ai ka kryer? Po tani ne nuk e dim në bazë të kodit penal për çfarë veprash dhe për çfarë alineje, se në çdo vepër ka edhe alinejat e saja në format e kryerjes së veprës penale. Nëse kryet në formën bazë, është një dënim i caktuar, por ka edhe format tjera nëse kryet në përmasa më të mëdha, në grup apo dëmi është më i madh, ku dënimi mund të jetë edhe më i lartë. Por gjithsesi ajo që duhet përmendur tani në këtë fazë është se nëse do i caktohet paraburgim apo jo. Dhe me gjas... A duhet si pas jush, sepse ju keni një përvojë arzakonisht e gjatë në sferën e si gjykatës, prandaj po ju pyes. Ajo që u lefirua në mediume për 4 akt akuzat të këçpërdorimit të funksionit dhe të pozitës zyrtare,
besoj se jam i bindur mendimi im që do i caktohet para burgim 30 ditor dhe pastaj procedura e hetuesis do të vazhdoj më tej. Mirë. Ti kthemi pak temës të cilën e paralajmërova pak më parë, pra funksionimi i prokurorisë speciale e cila tashmë është edhe në procedurë parlamentare, në procedurë të përshpejtuar. Propozim ligji është dorëzuar nga ana e qeverisë, ndërkohë që grupet punuese të cilat duheshte të dakordojnë punën apo funksionimin e kësaj prokurorie dështuan dje. Neziri, një pyetje për ju për këtë, në këtë drejtim politikisht pritni ndonjë epilog pozitiv nga këto grupet e punës, se të premten sërish pritet të takon edhe përveç asaj që veçmo propozim ligji është në procedurë parlamentare, por me plotësime, me amendamente, opozita do të mund të ndryshoj diçka. Më ndërsa të ketë epilog, mirë po për herë kur partitë politike flasin dhe merren vesh për drejtësinë, kurbane bëjnë drejtësi. Kishim ligjin për amnisti ose për falje, që në fakt amnistoi disa personat involvuar edhe në rastin e 27 prillit, pra sulmit parlamentit, pra edhe rastet tjera, që ishte një marrëveshje politike, mirë po pasojat janë mbi sistemin e drejtësisë. Pra çdo marrëveshje politike mbi drejtësinë ul besimin e qytetarit në drejtësi. Pra unë prapë mendoj se do të ketë një epilog, pasi prokuroria speciale, si një trup, themi kështu, special, po që ishte drejti ku i pavarë, ku partitë politike nuk kishin qasje të drejtë për drejtë, ku kishte një guxim në hapjen e hetimeve ndaj personave të korruptuar, politikanëve që janë të involvuar në aferat ndryshme të korruptive. Mendoj se është një pengesë për të gjitha partitë politike. Pra, partitë politike nëse diçka nuk kontrollojnë ato me inercion dëshirojnë që atë ta zhbëjnë. Andaj unë presë që prokuroria publike speciale të futet në umbrellën e prokurorisë së përgjithshme. Ajo të jetë marrëveshja, të mos bazohet më në të ashtu quajturat bomba që atë i publikoj opozita, dhe drejt dyku të vihet në një vijë të institucioneve normale të shtetit, që nuk kupton një lloj influence edhe politike mbi to. Dhe mendoj se ky do të jetë edhe problemi kryesor i Maqedonisë me cilën do të ballafaqohet në periudhën që vjen, pasi drejtësia dhe funksionimi i saj maten me atë se si veprojnë dhe si silen ndaj njerëzve që kanë pushtet, ndaj njerëzve që janë fuqishëm. Nëse do të vazhdojmë të kemi njerëz të cilat janë të pandëshkueshëm, apo që si term në raportet ndërkombëtare përdoret impunity, pra pandëshkueshmëria, atëherë mendoj se nuk mund të flasim edhe për pavarësi të gjyqësisë, edhe për reforma në gjyqësi, po nuk mund të flasim edhe për suksese të vendit në kuptimin e integrimit në bashkimin evropian dhe në NATO. Andaj, çdo marrëveshje që do të bëhet, u mendoj se duhet të ketë parasysh se nuk jemi më në një gjendje si që ka qenë Maqedonia në 10 vitet e kaluara, ku partit politike në thjesht kanë vendosur për ditë shka. Pra duhet në periudhën e arshme duhet ketë parasysh se monitorimi, vëzhgimi ndërkombëtar, presioni ndërkombëtar që vendit tim përmbush disa kritere të reformoj gjyqësinë, të funksionoj sistemi i drejtësisë, të qenë shumë më të theksuara se sa që kanë qenë më përpara. Dhe çdo marrëveshje e gabuar, mendoj se do të prodhoj kriza të tjera dhe efekte negative për vend. Zoti Luma? A mendoni se me inkorporimin e PSP-s në prokurorinë publike formohen paralelisht dy reparte të cilat ndjekin krimin? Ashtu, para se mundohem t'jap përgjigjen në pyetjen tuaj, unë desha të rikthehem pak në periudhën kur situata e atëshme, pasi u publikuan bombat politike, pruri Maqedoninë në krizë të skajshme, ku duhet gjendet zgjidhje se si dilet nga ajo krizë, veçanisht në sferën e gjyqësisë, drejtësisë, jurisprudencës, quani si ta doni, dhe si duket nën presionin, jo si duket, po jam i sigurt, nën presionin e faktorit ndërkombëtar,
Palët që atëherë u dakorduan më poashtu në bisedat e Përzhinës, erdhen deri në një marrëveshje që të krijohet prokuroria speciale. Ajo që pastaj u bë një element penges për funksionimin normal të prokurorisë speciale, ishin kohëzgjatja gjithësisht e afateve prej kur duhet të shqyrton landet për kace që kanë bazë për akuz, derin dorëzimin e procesuimin e landve atyreve në gjykatë. Dhe këtu, si pas mendimit tim, pala atëherë e opozitës, opozita e tanishme, që u dhiqte zoti Zaev, si duket nuk e kishe vlerësuar, apo ndoshta edhe ati ka konvenuar atje unë nuk hy, por ai kishë propozuar që ky mandat, ky afat i procesuimit të jetë 24 apo 24 muaj, më duket se ishe propozimi i zotit Zaev, kurse zoti Gruevski insistonte në 18 muaj. Nisur nga një ligj që ka të bëje për një afatizim të procesuimit të këtyre landve, kurse ajo që ishte qëndrim i ndërkombëtarve ishte mos të ketë afat. Në fakt, funksionoje aq sa ka mandat prokuroria speciale 4 vjet apo 5 vjet se disa ishe. Pra, kush atëherë, si duket ma dinak doli Gruevski dhe i detyroj palën që ta pranoje afatin prej 18 muajve. Dhe kjo në fakt u tregua si një penges për funksionim normal, sepse landet e atila, që ne spaku si qytetarë që shumë pak kemi njohuri për format e ndjekjes, analizës e të kryje korpus delikteve, si që thonë juristët, që parashihet si elemente bazë për akuzë. Pra, dhe pikërisht, nuk duket se tash gjykata supreme, as di kush, tha i mohon, i hudh poshtë disa landë që janë trajtu në basë 18, afatit 18 mujor, dhe ata ende këtu kemi një situatë konfuze në funksionimin e vetë prokurorisë speciale konform asaj që ka qenë që kanë qenë të dakord palët biseduese pa e respektuar sugjerimin e faktorit ndërkombëtar se funksionimi i prokurorisë speciale duhet të jetë aq sa ka edhe mandat në të gjitha pjesët e detyrimeve që kanë ata karshi proceseve. Do me thanë, kjo që tashi e ban i detyron, në fakt e detyron pozitën aktuale në pushtet, vetë Zaevin të ngjitet një zgjidhje si matutje në lidhje me statusin e prokurorisë speciale. Dhe pikërisht kjo është edhe pika kryesore ku hasin divergjenca konceptet e qeveris dhe të opozitës. Opozita, ashtu si që ashtë e kuptuashme nga kanë vështrimi i tyre, bënë shmos që ta ngulfate gjithësisht ta eliminoje si në struktur, si në form të veprimit prokurorin speciale, vetëm ato elementet që shfrytëzon prokuroria speciale për të ndërtuar akuzën të tejkalohon dhe përmes eliminimit të funksionimit të prokurorisë speciale, gjithësisht të adaptimit të prokurorisë speciale në një lami të prokurorisë të rregullt që miret vetëm me kriminalitet apo me gjëra sekundare që ata mund bëje edhe për ata nuk ka nevoj edhe prokurori speciale. Pra, ta përfundoj përgjigjen time në pytjen tuaj,
Unë jam optimist sepse në bazë të asaj se si ishin zhvilluar bisedimet dhe qëndrimi, madje edhe deklarata publike e zotit Zaev se nuk mund të bisedohet fare për eliminimin e zonjës Janeva dhe stafit të vet dhe ata kjo prokurori speciale zavendësohet me individ tjerë, me do më thanë përbërje e re dhe të njëjtën ta hudhe në një cep të jurisprudencës që në fakt për atë edhe nuk është themelu prokuroria speciale. Kjo do të thotë, unë atë spaku kuptoj se prokuroria speciale do të mbetet me fuqinë e vete, me autonominë e vete, me fuqinë e vete për të vepruar dhe për të nxjerr gjitha ato probleme apo ato elemente, atë korpus delikti që ka në vetvete dhe që ata e kanë, por ende duhet të shoshitin për të nxjerr si të kuptueshme para gjyqësisë. Kujtoj se edhe përbërja, edhe roli i prokurorisë speciale, a do të mbetet kështu si ashtë, edhe çantë, apo do të inkuadrohet, a si që duket, do të inkuadrohet në prokurorin e regullë, por me ingerencat dhe kompetencat që i ka. Dakord, atëre, zoti Selmoni, shkërkon që pun ka politikat vendosi për punt juridike, a është kjo ndërhyrje në kompetencat, kush duhet jetë kreator, si pas ligjit, kush duhet jetë kreator i normimit, i përbërjes një organizmi, si që është në këtë rast, prokuroria speciale, duhet fella ekspertve, kush duhet të krijojë ligjet, kush duhet vendosi për ato, apo politikanët? Është fakt që ne në aspektin shkencor dhe drejtësisë kundësohet, drejtësia nuk përmendet politikë. Aty ku futet politika i kanë drejtësia. Dhe ne mund të themi se Maqedonia ka drejtësinë e prangosë. Këta është versioni kushtetues si parashef pushtetit si të ndara dhe pushteti më i fuqishëm dhe më fatgjate është pushteti gjithësor. E thënë me tërë hierarkinë e saj, i cila i ndanë di shtilla bazë në të drejtën private, jus publikum dhe në të drejtën publik. Dhe tani po të shofin di këto dëmet që janë shkaktuar, sepse edhe në drejtën private që rrugon raportet mes individëve, që shumë padrejtësi u shkaktuar individit si individ, sa ne kemi dhe drejtën publike që në këtë rast shumë autor, apo shumë dyshime që për momentin janë paraqitur në gjithësorin e Maqedonisë, pikërisht të dyshuarit janë politik, në funksionet e larta politike, po ashtu dhe të paprekurit nga drejtësia. Dhe patë edhe momentin e fundin, dhe që nga fillimi i themelësisë prokurorisë, prej atër kemi reaguar që nuk mund të ketë një prokurori speciale pa një gjykatë speciale, sepse lidhshmëria nga prokuroria deri në gjykatë do të përmbillejë në afatin e caktuar që u përcaktua gjykatë. Pra mendoj funksioni i prokurorisë speciale. Dhe ne kemi pas një, unë nuk do të quaja speciale, për arsye se për nga harxhimet që ka bë kjo prokurori speciale ka qenë, mirë, por nga veprimi i saj ka qenë vetëm një dekor special i gjyqësorit, me të cilën u bë dha në shkallimin formave të ndryshme, duke ditur se nga momenti që kemi dyshime, të gjitha të akuzuarit apo të dyshuarit, sepse ka dy elementi. Elementi parë, një pjesë e dëmit material që është shkaktuar buxhetit, është shifra shumë aramencë. Dhe ne tash nuk e dimë ato mjete ku janë, sepse edhe faktorë, se këtu ka pas edhe krim të organizuar ndërkombëtar. Dhe prandaj kërkohet është që për të zgjidhur kjo problem, dhe po të ishin më serioz, vetë gjyqësori dhe politika e Maqedonisë, do të ishte më që prokurori special të ishte jashtë. Dhe vetëm atë nuk do ndodhte kjo që ndodhi, sepse vetë afërsia e politikës dhe emërimet e politike që u ndodhin, për arsye se i zgjodhi vetë politika, po këto të njëjtët prokuror, dhe këtu është ajo shembja e drejtësisë. Ju shihni edhe prej ditëve prej pavarësisë së Maqedonisë deri ditët e sotme, është një tragjedi në Republikën e Maqedonisë, për arsye se çdo qeveri që vjen bën ndryshimin e ligjit. Ndryshimi i ligjit nuk kupton përshtatja për vetvete. Maqedonia drejtash ka sjellur jo, nëse vetëm për artën e kësaj garniture në drejtim të përmirësimit të funksionimit të prokurorisë speciale. Realisht se do duhet të funksionojë prokuroria speciale në të ardhmen. Po ju shihni tash mënyra e të dyshuarve,
kur pat një drejtësi selektive, që këtu realisht ndërhiri politika dhe e humbi funksionalitetin e prokurorisë. E pan edhe obstruksionet që bëri gjykata, a do të caktohet paraburgimi, nuk do të caktohet. Nga momenti që kemi dyshime, dhe në qofë se akuzon mbi 3-4 vepra penale, pikërisht e veprat politike shtetënore, ti themi, dhe dëmin e buxhetit, nuk diskutohet paraburgimi këtu. Po të shëndodh paraburgimi sot gresit i shto, dhe gjithë ekipa e ti. Pra kjo është ajo problemi jo esencial që gjithmonë politika kontrolluar gjykatën dhe vazhdon të kontrollojnë në forma të ndryshme si për nga shqiptimi i dhënjes së veprimit, sepse kodi procedurës penale, kodi penal dhe kodet e tjera e përcaktojnë rregullshmërinë në bazë të kritereve minimale dhe maksimale për çdo të dyshuar. Dhe nga momenti që kemi dyshimin të karakterit vjedhjes së buxhetit, kapitalit shtetënor, aty nuk diskutohet para burgimit. Dhe nga momenti që vim ne të diskutohet, atërës dhe thot që drejtësia mundëson, apo vetë në këtë rast mos përcaktimi para burgimeve, nuk kupton edhe dëmin e të mirave dhe dëmeve më të prohëve materiali. Ju dini se një pjesë e madhe kapitalit të mencionizm në tire 20 viteve që është shkaktuar dëmi real i buxhetit dhe i vetë fatit të njerëzve është jashtë mencionizm. Sa të parat dolen jashtë. Prandaj mund themi se për momentin drejtësia është e prangosur, e para, e dyta, po ashtu kjo prokurori harxhimin që ka bërë deri tash dhe lëndët të cilat i ka vendentuar nuk e ka arritur atë sinimin kryesor, edhe tash momentet e fundit e patë që ndërhiri gjykata supreme dhe normal se për të ndërhiri në gjithësorë gjykata supreme në bazë të legjislacionit. Dhe ajo përcakton gjitha funksionalitetet e saj për sa i përket hierarkisë gjyqësore. Pra nuk ka pasur presedan në vendimin e gjykatës supreme. Jo, ajo është shumë mirë interpretoj sepse është shkalla më e lartë e gjyqësorit. Dhe ajo konstaton në momentin ku ka shkele që realisht do të ishte mirë gjykata supreme që të reagonte edhe para 10 viteve për gjitha të lëndët që u bën. Gjykata supreme nuk reagoi dhe pikërisht këtu është ajo elementi i goditjes. Dhe nga momenti që ulëm partit politike diskutojnë për këtë çështje, do thotë që edhe kjo ka qenë dirigjuar nga gjykata supreme që të humbet disfunksioni i prokurorisë speciale dhe mos ta krijojë mënyrën e përcaktimit të lëndëve gjyqësore. Dihet se edhe pse afati shumë i kufizuar brenda 18 muajve, gjykata speciale pati mundësi që të ngrisë sakt akuzat dhe akpadit caktuara dhe më pas andaj nuk do kishte për kufizime të kësaj natyre. Dhe pikërisht këtu, unë besoj që prokuroria speciale ka kishpërdor detyrën zyrtare të saj, nuk i bëri në afatet e caktuara sepse edhe gjyqësori vet ka afatet e saj që duhet i respektoj. Por këtu tenë ndodh që organet gjyqësore nuk i përcaktojnë. Vetëm diçka derisa jemi këtu në ta rrumbullat që jemi këtë me që unë shumë jam dhe akorte dhe kisha ndërmen pos se në thash të më thanë prokuroria speciale pa gjykat speciale u tregu se shumë vështirë funksionoj. Por, ne nuk mund të mohojmë rolin, unë kisha për tanë brenda prej pavarësisë Maqedonisë e këndi, pat rol historik për të bëtë diqka që ishe pa mundur për të bëtë. Dhe më thanë, me atë gjyqësor që ishe atër, me atë prokurori që funksionon të deri në momentin e funksionimit, emërtimit dhe funksionimit të prokurorisë speciale, këtu në fakt gjyqësia ishe komplet e ngulfatur nga politika, gjeqësisht nga një parti që ishe në pushtet. Prandaj, nuk mund të mohohet roli. Ato masrafet, ato gjanat, shohë edhe Mickovskit njëta gjana i thot, e akuzon edhe temë kryesore e ka shumë masrafe, por ata kanë pas atë të drejt për buxhetin e vetë vendosin, edhe është çështje tjetër që ka institucion që mund të kontrolloje. A janë masrafet dhe bame jashta normave të tepruara, apo ndoshta janë edhe mund të arsyetohen me diçka. Këtë desha vetëm të thamë. Zoti Xhelili, a duhet të funksionojë prokuroria speciale si organi pavarur, me autonomi të saj, me buxhetin e saj, pa u kontrolluar, pa dhënë raport të prokuroria publike, të krye prokurori, apo si pjesë e veçante e prokurorisë të përgjithshme, në kuadër të prokurorisë të përgjithshme? Tani paraforcit shumë gjëra i cekan rreth punës prokurorisë speciale, unë si ish gjykatës dhe avokat tani dhe me thënë si një loj profesionisti praktik të quaj, që gjdo dit balafaqohemi me qëshet e drejtësis dhe funksionimit gjyqësorit. Definitivisht prokuroria speciale duhet të themi se ka luajtur një rol jashtëzakonisht pozitiv
një shembjen e një qeverie e cila për fat të keq arriti për masa totalitare dhe çdo pore të shoqërisë filloi ta kontrolloj dhe ta vë në ombrellën e saj. Po është qëllimi vetëm në shembjen e qeverisë apo është cili është qëllimi realist? Qëllimi realist. Për të cilin u themelua prokuroria? U themelua që speciale. Cilat janë rezultatet të cilët priteshin në opinion nga puna e saj? Ato pushtetar, ato funksionar të ish qeverisë të japin llogari për aktivitetet e tyre, për veprimet e tyre, nëse ka keqpërdorime, dhe me thënë, të funksioneve shtetërore, apo jo. Dhe atë, pikërisht, duhej të bënte një prokurori e veçantë speciale, si që quhej. E përmendëm paraforcit se u tregua shumë e mangët, apo e dëmshme, apo edhe jo efikase, në mungesë edhe të një gjykate speciale. Për shkak se prokuroria funksionon pandan me gjykatën adekuate. Prokurori speciale, gjykatë speciale. E kështu me radhë në hierarhin e sistemit të drejtësisë. Roli që luajti prokuroria speciale është i padiskutueshëm. Por, tani... Zotë Gjelili, vetëm të ndërhy pak. A e arriti funksionimin e saj të drejtë për ato se për çfarë u themelua prokuroria speciale? Sepse humbi shumë kohë me lëndë për të cilat ndoshta edhe nuk kishte nevojë të humbet aq shumë kohë, duke marrë parasysh se ka akoma shumë lëndë, siç thuhej, të rënda, vepra të rënda penale për të cilat akuzohej pushteti i kaluar. Prej ditës së parë kur filloi 2 vjet gati u morëm me Mercedesin e kryeministrit të cilin e ka vlerë. Prokuroria speciale, ne jemi koshient e dim. Kush e ndalonte ato që të hapte lëndë, të hetonte vepra të reja? Kush e ndaloi? Pati obstruksione të mëdha nga institucione tjera shoqërore. Si jemi pak më koshient dhe më objektiv. Prokuroria nuk mund të funksionoj pa mos bas bashkëpunim të ngushtë me policinë, me segmentet e Ministrisë Punëve të Mbrëmshme. Për shkak se ato duhet ta ushqejnë kushtimisht prokurorinë me prova, me dëshmi, me veprime ndaj personave të caktuar atje ku ka dyshime të bazuara se mund të ketë elemente kriminale. Dhe ne dim se 6 muajt e parë pati obstruksione të mëdha prokuroria speciale. Deri sa filloi gradualisht, deri sa filloi të ndryshoj edhe klima gradualisht këtu, në Macedoni, por edhe nga dikimet dhe presionet e ndërkombëtarve që ushtronin atë kohë, sepse e ashtuquari të tyre pushtet i grua Vizmit kishte rënja dhe akoma kishte ndikim në funksionimin e institucioneve shtetërore. Tani, sa i përket funksionimit të prokurorisë speciale, gabimi më i madh u bë që të përmendi zoti Ljuma që u afatizua në 18 muaj procesuimi i lëndëve deri kur ajo mundeshte të ngrej akt akuza ndaj të gjithë atyre funksionarëve të përfshirë në për të ashtu quajtur bomba. Dhe mbas mendimit tim, gjykata supreme nuk ishte as e autorizuar, po mendoj se edhe nuk kontriboj me ndërhyrjen e saj në një kërkesë që u parashtrua nga avokatët mbrojtës të palëve. Dhe me atë ndërhyrje, u dëshmua se me gjitha ta, gjyqësori është akoma a i vjetri. Se gjykatësit akoma veprojnë në atë frimën e ish qeverisë dhe një numër i madh i tyre për fatë keqë edhe u zgjodhën nga ajo qeveri me të ashtu quajturit listat apo tefterët e tyre dhe akoma e kanë atë klim, atë frim që të mbrojnë ato ish struktura. Vjen keq që këtë duhet ta themi hapur dhe gjyqësori tani ka një frymëzim pak më të lehtë, por akoma janë të njëjtit persona, të njëjtit gjyqtar. Ka ndryshuar pa klima, por reforma të caktuara akoma pritet të ndodhin, nëse do ndodhin në të ardhmen si pjesë e reformave të përgjithshme, me që jemi në prag të hyrjes së NATO dhe në rrugtimin tonë drejt Unionit Evropian.
Zoti Xhelili, nëse me ligjin e ri për kodin penal në prokurorinë e përgjithshme, nëse bombat nuk do të jenë pjesë e dëshmisë, vetëm indicie, siç parashikohet, kur një lëndë aktuale do të ndërpritet nga ana e gjykatës supreme, atëherë parashtrohet pyetja, me cilin ligj do zbatohet? Me cilin ligj kjo punë do zbatohet? Sepse këtu bjen ndesh puna e prokurorisë speciale, lëndët e ngritura paraprakisht në bazë të bombave që i ka pasur, dhe tani për një herë kërkesa që bombat të shfrytëzohen për putu brendshme si indicie, por jo si dëshmi për një vepër të caktuar. Kjo është ndesh me hetimin deri më tani që e ka bazuar prokuroria speciale. Cili ligj do zbatohet këtu? Ku është integriteti i gjykatës vetëm në këtë rast? Nëse njëherë ju thuhet merreni për dëshmi, derisa ato trumbetonin se bombat janë të paligjshme, janë të siguruara në mënyrë të paligjshme, dhe tani ju thot ashtu. Është vetëm indicie. Do të thonë kemi një ashtu, kemi një disharmoni. Po, disharmoni, dhe këtë dua të masqeroni. Pikrisht atë që edhe paraforësit përmendën pak a shumë, politika vazhdimisht i shtrihen duart edhe në pushtetin e drejtësisë. Po, dhe në këtë rast, tani politika, a do ndikoj që të përmirësohet kjo pjesë, apo do vazhdojnë e njëta? Do vazhdojnë e njëta dhe këto paralajmërime, këto ndryshime që do ndodhi, kjo veç më trumbeton se politika është duke futur duart. Dhe me gjas, prokuria speciale, janë indicje që prokuria speciale do të futet në prokurin e regullt dhe tashmë bombat si shtatë ju nuk do të jenë dëshmi. Dhe nëse nuk janë dëshmi, atëherë si indicie të gjykazve, me gjasë shumë më lehtë gjykazit do të sjellin vendime liruese. Dhe si duket, atmosfera politike, apo tendenca e politikës, shkon atë që sa më shpejt ta mbyllë këtë kapitull, ta mbyllë këtë problem rreth prokurorisë speciale edhe rreth të gjithë atyne të përfshirve nga ato bomba që dolen, do me thënë, nga ish funksionarët, dhe në një kohë zgjatje që sa më të afërt, sa më të shpejt, ta inkorporoj prokurorisë speciale në prokurorinë e rregullt dhe të vazhdoj të funksionoj, do me thënë, në si pjesë e sistemit gjyqësor. Vetëm Xhelali ndesha ta pyes. Xhelal, në këtë drejtim, sa kjo politikisht mund të fletë për një falje të fshekt përmes tyre ndryshimeve në ligjin për prokurorin publike? Nëse gjatë kohë është kërkuar një lloj zgjidhje për të deaktivizuar, themi, ato bomba që i shpalosi opozita, njëherë kërkuan vëmëro dhe përmëneja kërkoj që të bëhet ndërhyrje në ligjën, në kodin penal, dyshimin e nenit 353, nëse nuk ga bojnë. Pase u tërhoqen, pra, përherë është kërkuar një metod që të iket nga përgjithsia e cila u shpalos pra qytetarëve, dhe që ishte ajo përbërje e atyre përgjimeve që i dëgjuan të gjithë. Mi po ajo që unë mendoj se është si fakti pa më huëshëm, është mungesa reale rezultateve të prokurorisë speciale gjatë kohës sa ka funksionuar. Pra është fakt që ka mundur ndoshta më tepër. Ka mundur më shumë, ka pasur provat se të pra ato përgjime u njohën si prova reale në të gjitha procedurat, ka mundur që të bëj më shumë në kuptimin që ka shtuquar të peshqit më dhej të dalin për drejtësisë dhe të përgjigjen për të bëmat e tyre. E po, unë që të jemi objektiv, pra unë pajtojnë me që thanë që obstruksionet, pengesat që janë bërë prokurorisë speciale, kanë qenë që të pamundsoj atë që të arritë dhe i të këto rezultat. Pra, a fatit 18 mujorë ka qeni përmbushur me shumë pengesa dhe shumë obstruksionet nga të gjitha institucionet. Mos harëm këtu përveç policisë, gjykatës, mos harëm këtu edhe abolicionin që e shpalli kryetari shtetit. Për të gjithë ata që janë nënhetime nga ana e prokurorisë speciale. Dhe tani,
ende ka dilema në ato kuluarët e gjyqësisë, nëse ai abolicion është në fuqi, sepse tërheqja e abolicionit nuk është të një praktikë e sistemit juridik të vendit. Andaj, pengesat kanë qenë shumë të mëdha që në fund kjo prokurori të ketë rezultate. Ajo që tani duhet bërë është që në fakt gjykatat e Maqedonisë, të cilat nuk shkuan që të reformohen në përmjet betingut, si që është rasti në Shqipëri, ti nënshtrohen një monitorimi shumë më të madh nga ana e Këshillit të Gjyqësor Republikan dhe nga ana e Këshillit të prokurorëve, si dy organet që jetë zgjedhin dhe shkarkojnë gjykatës dhe prokurorëve. Në tani të gjitha vërejtjet që Maqedonia do t'i merë në të ardhme do t'jenë definimi më i qartë i masave disiplinore kundër gjykatësve dhe prokurorëve që nuk bëjnë detyrën si pas ligjit. Pra, kemi rasti që kanë penguar të gjitha hetimet dhe proceset që i kanë ngritur prokuroria speciale, kanë liruar, kanë lënë të lirë njerëz të cilët si që tha edhe bashkimi është dashur që të dërgohen me njëherë pa më dyshje në paraburgim, pra kanë bërë shumë shkelje ndërko që ende vazhdojnë të punojnë në gjykata. Ajo që tani është si vërejtje, do tjetë edhe vërejtje shumë e madhe, do tjetë për Këshillin Republikan Gjyqësor, i cili nuk arrin që të marë ose ndërmarë masa disiplinore që të shkarkoj ose të dënoj në parforme gjykatësit që të nuk respektojnë ligjin. Ka një procedurë, një proces... Të funksionoj merit sistemi, me një thamë. Ka një proces kundër 5 gjykatësve në Maqedoni që kam betur në sirtarët e vetë Këshillit Gjyqësor Republikan. Pra kemi një Këshill Gjyqësor Republikan i cilë në vend të... E keni fjallën për radhitjen e lëndëve gjyqësore si pas qefit dikujt dhe jo si pas sistemi takmis, apo? Dhe se juristët mund të shpjegojnë shumë më mirë këtë sistem. Pra Këshilli Gjyqësor Republikan është një trup që zgjidhet nga parlamenti, mirë po që ka kompetenca për të shkarkuar dhe muar. Mirë po këto që kanë shkelur ligjet, ende vazhdojnë që jenë gjykatës. Nuk janë qartësuar të gjitha masat disiplinore dhe kjo do të jetë në të ardhmen një pikë drejtësitës do të drejtohen vërejtjet e faktorin do kontar. Me qëllim që të forcojnë këto dy këshilla që regulojnë gjyqësin dhe prokurorin, të jenë njës pavarur aty, me qëllim që në përmjet tyre të bëjt një loj vetingu, pastrimi i të gjithë gjykatësve që janë të korruptuar. Po është fakt sa nëse ka mundësi të plisim edhe për rolin dhe funksionin e gjykatës supreme dhe pyetjet që parashtuat ju. Përse përket të gjykatës supreme, apo gjykatës lartë në këtë rast, gjykatës supreme, të gjitha vendimet që i sjellë pa gjykimet janë të formës së prerë dhe të pa ankimuar. Me thënë është institucion i lartë dhe aty mbillen gjithçka. E para, e dyta, po ashtu përse përket mënyrës së çështjeve verbale, ti themi asë prova verbale në përmjet përgjimeve, a janë dëshmi apo nuk janë. Ka dy forma që i përcakton veprimet penale, tentimi veprës penale dhe kryerja veprës penale. E tash këtu, nga tentimi, pra mënyra komunikative dhe verbale, veprat penale janë të realizuara dhe në teren. E të është dy në shtillat basë, ne gjithmonë fokusohme edhe ju si media dhe një gjithë zbashku, vetëm për veprimet penale. Por, pse dështoj prokuroria, pjesërisht, gjë e parë që e bëri, nuk e bëri ngrirjen e të ardhëve të mirave materiale që këto e ka të ndisë në shtetin dhe kapitale shumë më dha, ku ja ka ngrirë pasurin dhe rritash. Nga momenti që ne kemi dyshime për prejarit, pasurin, mënirë palishme, detirimisht ngrirë, në krasim ma ato që është dëmtuar interesi publik, nuk kemi pas ngritit më të një. Paramendoni që i themi në të sukses me gjithësorit dhe prokuroris, kur i ikur i Gruevski edhe qindarkat e fondet i nëzori nga zhirologarit, si i nëzori. Për kanë zire në mënit lirshme. Jo se i ku vetë, kur ishtë arkitekt i kryesor, sepse këtu nuk është problemi i njëri nga personët. Se më gjoni si i ku arkitekt i krimeve publike, flasë të dëmeve publike. Dhe në të rast, kemi ideatorin, kemi organizatorin, kemi realizatorit, kemi ndimësit, shticit, dhe nga gjithë kjo,
Tash, a kemi 3 persona apo 4 persona, nëse realizohet dëmi material që është shkaktuar nga interesi i tireve publike, është një dëm shumë i madh. Kjo është pjesë e parë. Po ashtu edhe në pjesën e ditë, unë kam bë hulumtime për të 10 vitet e fundit, ja e dëshimni se qytetarët prej cilave institucione janë të kënaqur, apo nuk janë të kënaqur, realisht vetëm një thënje një qytetari më ka lënë shumë përshtypje, ja do lexoj këtu publikisht. Këtu thot si vlerësoni gjisorin në Republikën e Maqedonisë, dhe ai thot kështu: këtu, pa mik dhe pa euro, nuk të merë kush në dorë përveç vdekjes. Me thënë, ngulfaqja edhe qytetarit, sepse ai dëmi material që është shkaktuar kolektivitetit pra interesit publik, le dhe shumë pasoja tek qytetarët dhe tek individet, që është punë shumë e madhe, ne kemi të sakta të ulumtuara në cilën lëmi, ju dëshimni, brenda ditës qytetari vazhdojnë edhe sot, sepse ai nacionalizmi i Gruevskit, jo vetëm që e përdhosi bugjetin, por ai atë nacionalizmi e hudi që edhe institucionet sot e kësaj dite veprojnë për të njëjtën mënyrë, për të njëjtën veprim. Ju dëshimni edhe sot e kemi që qytetari brenda ditës dënohet 24 orëve 6 herë dënohet qytetari. Me thënë asnjë ndryshim nuk shohet përse i përket të mënyrës funksionale të drejtës dhe lirisë së lëvizjes. Po ashtu dëmet, masa, sepse sankcionet jo gjithmonë kanë karakter të mbushin buxhetin. Gjitha dëmet që janë shkaktuar shtetit tu, gjobat, nëse mirë të shihni, jo rastësisht pat edhe pretendimet, kretë këto janë merë në mënyrë të paligjshme. Ja, për shembull, unë sot vi nga Tetova, një minutë, bas të regojmë atë mënyrën historikë. Ja, vetëm sot unë i kom bo qëto pagesën dhe shtetit. E tash, këto pagesën dhe shtetit, për çdo ditë ndo, unë, si qytetari këti shteti, në zonën ku jetoj unë, nuk ka kanalizime. Nuk ka transport për nxënës. Dhe si do të ndjehet qytetari? Edhe nuk ka rrugë alternative për ta përdorur. Nuk ka rrugë. Para mendoni tash, jo, kjo pagesa është 30 dinar, dhe unë i shfrytëzoj 3 kilometra. A deri në Gosivar është pagesa. Në të kënë ka një padrejtësi totale dhe vijelje, dhe jo rastësisht tani më qytetarët janë ndërzuar. Dhe pikërisht këtu do të shkopim, do të shohim pritë EVN-ja, do të shohim institucionet e postës, do të shohim përmbarues, do të shohim këto. Këto vjedhin. Vazhdojnë të vjedhin me të njëjtin sistem që i ka instaluar Zoti Gruevski. Jo rastësisht edhe ndërkombëtarët. Edhe vërejtjet e fundit që u bën pushtetit gjithësor. I thon po, në aspektin diplomatik ju keni qenë të angazhuar. Po, në aspektin real, gjithsin akoma e keni të paprekur. Dhe prandaj Maqedonia mos ta ndroj për Bashkimin Evropian dhe NATO, për Bashkimin Evropian, për datën, për arsye se gjithë vërejtjet që i bëhen tani, kjo qeveri ka neglizhuar gjithësorin. Po e neglizhuar gjithësorin, ju do të thotë që nuk funksionon shteti së drejtës. Dhe mosvënia në funksionim e shtetit dhe së drejtës, aty e bën jetën të padërueshme. Prandaj edhe rastisht thotë, ku nuk ka mjeksi dhe drejtësi, është mëkat të jetosh në shtet. Dhe një numër i madh të qytetarëve që po ikin, pikërisht i kemi ditë aborë. E para janë të papunësorit, dhe të ditët janë të punësorit që kanë jetën e vështirë. Çdo i katri administrator në Republikën e Maqedonisë e lëshon vendin e punës. Shkoni ju te Ministria e Drejtësisë, tek ministri të tjera, do shihni çdo i katërt i administrator për shkak të krediteve dhe rasteve të tjera. Do të thonë nuk kemi asnjë zgjedhje. Dhe thjesht ne për momentin mund të themi se në Maqedoni ku nuk ekziston drejtësia, ekziston gjenocidi ekonomik dhe gjenocidi ekonomik e bën të pamundshme funksionimin normal të jetës dhe njerëzit sot punojnë dhe humbin, që në këtë rast ku nuk paguhet puna, do të thotë që ka kriminalitet. Ku paguhet puna, eksploatohet njeriu, atëherë jemi gjithçka në rregull. Gjithë ne këtu kemi dhe problemin bazik që është problemi ekonomik. Prandaj, Trandëria Romake kishte një rregull. Nuk sillte ligje në 4 vite, por çdo në 8 vite. Dhe 4 vitet e para lejonte që senatorit t'ia mësonte ligjet, prioritetet, pasojat që mos vijë drejt tek dënimi. A këtu gjë e parë që e bën ligji, parashihet dënimi. Dhe ligjet nuk vijnë nga Evropa, ligjet duhet burojnë nga mentaliteti i qytetarëve. Mbas të ardhurave, ashtu shqiptohen edhe masat e tjera. Prandaj dita bore ka të vështira. Një dëmi publik që është ato shtetit, po ashtu pajtohem plotësisht me paraforsin se ju patëm në rastin me Burgin përjetshëm. Patëm rastin e proceseve të mëmëntuar. Nuk është tash ne kompenzojmë dëmin, që realisht dëmi material dhe shpirtëror asnjë nuk kompenzohet të vuajturve të dënimit, të tash njëtët prokuror, njëtët dikatës, njëtët aktakuzat që i kemë bë, dhe padrejtësi, të dirigjuar ato e bëjnë njëtën funksion. Trandëria Romake thoshte kështu, në qofë se gjyqtari e bënte një gabim,
nga padituria, pa dashje, ai thotë kompenzonte palën dëmin që ka shkaktuar. Mirpo, në rast se gjyqtari me tendencë, me paramendim për çështjet caktuar e sillte një vendim të painteresuar për interesin e palës ose se pa sillte të drejtën, ai thotë vetë presidenti Burgos është. Ato gjyqtar, të cilët kanë montuar 82% të gjyqtarëve duhet largohen nga gjyqësori i Republikës Maqedonisë. E prandaj plotësisht pajton jo vetëm vitingu për se përket anës materiale, për dëmin që i ka shkaktuar njerëzve që dhe sot e shihni ju 84% burgjeve, që ndoshta edhe avokati e din më mirë, por nëse analizohet 84% të qytetarëve shqiptar janë në për burgje. Për këtë smeret as kusht. Ne disa kemi pas ministra të drejtësisë dhe prandaj edhe te politika te partitë politike shqiptare qytetarët me drejt tash e shprehin atë mlefin e tyre nëpërmjet sharjeve, ofendimeve ose rasteve të tjera, mirë po, nuk fokusohen tek problemet e qytetarëve. Problemet qytetare reale janë në gjithësi dhe janë në pa drejtësi të ekonomisë. Prandaj nëse këto di ndërhyrje, pra ndërhyrja e parë do të jetë ekonomike, gjë e parë që do të propozonim kësaj qeverie është gjithë administratorëve të gjej forma që të afal, për mundet të afal dikujt dëmin, veprimet penale që janë shkaktuar, dhe administratorëve duhet të afal kredit, të afal borxhet. E kështu me radhë. Nëse nuk ndërhyjnë këto, ju e shihni se dita ditës Maqedonia po zgjat. Besoj që do të shndërpyesim para pikërisht, jo, shumë në rregull, shumë reale, shumë në rregull. Flas mbas studimeve. Pikërisht në funksion kësaj që u tha tash, faktori ndërkombëtar, ekspertët, politika e Unionit, ata që janë në krye të politikës së Unionit Europian, kërkojnë nga Maqedonia ajo që është më urgjente, reforma në gjyqësor. Pikërisht për këto gjëra, sepse gjyqësori, ata thanë edhe avokati, nuk funksionon, funksionon si mbas me kamit, si thonë, të Gruevskit edhe Gruevizmit. Më thëmë, pa u bo një reform thelësore, e dyta, pikërish, prandej, unë pak ndala edhe në rolin e prokurorit speciale, është kërkes e faktorit ndërkomtar tipet shans të vazhdoj e punën prokuroria speciale pa pengesa, pa ato obstrukcione që i bante gjyqësori mbylljen e dyerve, kthimin e landve, pritjes disa kohë e kështu në vend që të jepet përgjigje brenda 3-4 ore, ai pritte sekundën e fundit plus në fund bante lloj-lloj. Do të thënë, këto gjëra pa u bë, pa hyrë në reformë thelbësore, jo bëj një reformim në interes të pushtet politikës aktuale, por reformim në interes të qytetarit Maqedonisë. Në këtë rast. Kështu, në këtë formë, me Leoni. Tani konkretisht me këto, çfarë, kush ka më te për interes me këto reforme? Kush përfiton më te? Me këto reforma, tashi nuk din çka do dalë në fund. Por reforma duhet të jenë, po. Dhe keni dëgjuar për propozim ligjin i cili është në procedurë parlamentare, i dorëzuar prej shumicës, dhe kërkesat e VMR-s që fillimisht kontestohet përbërja e PSP-s dhe më pas edhe mandati i saj dhe puna, funksionimi, autonomia e tjerë e tjerë, çfarë nën kupton kush do me përfituar? Obstruksionin që e bën Mickovski është funksion që VMR-ja dhe pala që është involvu thellë në kriminalitet përfitojnë nga kjo. Kjo është tash që do të bëjë me obstruksionet që të eliminon individ apo kret stafi i speciales të jepet një rol qetërfare dhe jo kështu që unë besoj, së paku deklaroj, premieri se ajo nuk vjen parasysh edhe ata nuk do të lanë asë faktorin ndërkombëtar të realizohet një kërkes e këti dhe e opozitës aktuale, kështu që po që se punët ven ashtu si gjduhet, nga kretë kjo do përfitojnë qytetarët. Ashtu s'paku unë mendoj. Por në që se gjatë amandamenteve, do të shohim si do zhvillohet debati në parlament, cilat amandamente do të pranohen nga pala e opozitës e kështu me radhë, atëre në një emision tjetër mund të bisedojmë edhe për këtë. Por unë kam shpresë se definitivisht, edhe me këtë të përmbylli, do bëj një komparacion të një personaliteti shumë të lartë të Unionit Evropian, i cili thot kështu,
reformat në gjyqësor madje janë edhe më të rëndësishme për ne se sa marveshen që bat ju në presë për lidhje me emri. Dhe më thënë, ata e kanë lanë si diçka që mund të realizohet edhe të kryet pa do një shamat madhe në lidhje me ato si që bo rreth ndryshimeve të emrit Maqedonisë, a gatishmëria ende nuk është në nivel dhe ka obstrukcione karshi reformave në gjyqësor, njëjtë ngjarje e shohim edhe në Shqipëri, ndodhen e njëjta gjë, kështu që kuptohet obstrukcionin e bëjnë ata, të cilët duhet të japin llogari para qytetarëve në rend par, por për të dhënë llogarinë para qytetarëve duhet kemi një gjyqësor funksional. Unë mendoj se është gabim që ne për herë në të insistojmë që trupa special të prokurorëve ose gjykata speciale të ketë. Nëse kemi prokurori speciale dhe do të kemi edhe gjykatë speciale, atëherë pse nevojiten edhe gjykatat ose prokurorët? Institucione paralele. Basi ato janë jo funksionale, do të kemi këto speciale. Ajo që mendoj se është mirë që të inkorporohet prokuroria speciale në kuadër të prokurorisë themelore, në të përgjithshme, dhe si një tërsi edhe prokurorisë, për edhe gjyqësisë të qaset një reformë shumë më thelpsore, shumë më apolitike ose apartijake, se politika nuk mund të eliminohet, dhe në sipërfaqe dalin profesionistët. Fillimisht, pra, duhet reformohet, si që thash, këshili prokurorëve, këshili gjyqësor, dhe nga aty të fillohet edhe me pastrimin e prokurorisë. Edhe këto prokurorë speciali ishin pjesë e prokurorisë të përgjithshme, me sa e di unë në fillim para se të formohet prokuroria speciale. Po nga që u tërhoqën, mirë po ajo që i bëri më guximshëm ishte përkraja që kishin nga të gjithë partitë politike, përkraja që kishin nga qytetarët, por edhe nga faktorët ndërkombëtar. Ajo i bëri edhe më guximshëm, edhe autonomia financiare. Pra ajo që do të jetë po ashtu temë kryesore në të ardhmen, që do të insistohet që të reformohet, përveç pavarësisë dhe profesionalitetit të Këshillit Republikan Gjyqësor dhe të prokurorëve, do të jetë edhe autonomia financiare e tyre. Pra ata nuk duhet varen nga qeveria se sa para do të japë për funksionim. Ato duhet të kenë para që sa u duhet. Dhe nëse janë shumë, prapë duhet të kenë ato mjete. Pra, këto janë dy parakushtet e që do të tentoj faktorin ndërkombëtar dhe mendoj se do të arrijë që ti imponoj. Gjykatat speciale, prokurorit speciale dalin në një ko konfliktuose, dalin në një ko të turbullt, që të normalizojnë sistemin. Ko krize, normalizojnë sistemin. Dhe pasi të kenë normalizua, ata ose duhet të hiqen, të pushojnë se ekzistuari, ose duhet të inkorporohen në sistem. Neve na duhet sistema fa gjatë, i pavarë, gjyqësor, në Maqedoni, që do të prodhoj drejtësi e jo pa drejtësi, si që kemi pasur rastin në drejtë më tani. Andaj, insistimi duhet qëtë që prokuroria themelore, gjykatat, si tërsi të reformohen. Jo, t'i lëmë gjykatat janë korruptuara, janë jo funksionale, do të formohen një gjykatë speciale, ose t'a lëmë prokurorin, e dim sa jo është nën tash prokuroria e re, prokurori di kushtimishtën, është nën kontrolin e lësët e mëzë e zaevit, t'a lëmë ata, ne shpresa t'i mbajmë të Katica Janeva ose Fatime Fetaj. Qështë është problemit zidhët në sistem, jo me zidhja të hokë. Në joni dy fjalë për prokurori speciale që thotë paraforsi, mos harrojmë se prokuroria speciale u formua në një kohë këtë krizës së thejët institucionale, po edhe kushtetuese edhe politike, pse jo atë konë që mbizotronte në Maqedoni. Dytëre elemente që janë shumë thelpsore kërë flasin për prokurori speciale. E para, u formua me 2/3 e deputetve. Dhe gjdo ndryshim tani, kozgjaqe mandati, inkorporim, po ështu bëhet me 2/3 e deputetve. Që në kupton se do bos doshmërish, duhet edhe një vullnet politik edhe i deputetve opozitar. Një numri të caktuar për të arritur të 81. E dyta, u formua për vepra të caktuara penale. Shumë do me thënëse, që buronin vetëm nga përgjimet apo të ashtu quajtur bombat. Dhe
me mandat të caktuar. Unë pajtova me zotin Ezirin se formimi i organeve speciale, porfori, gjykat, e kështu me ratë, ndodh vetëm në situata të turbulla, të jashtëzakonshme, kur ndodhin revolucione, ose trazira, ose konfliktet armatosore, e kështu me ratë, të jashtëzakonshme. Në situata normale, sistemet politike, po edhe sistemet e drejtësisë, nuk njohin formim dhe funksionim të organeve speciale. Por, në anën tjetër, derisa nuk fillojnë reforma të mirëfillta në sistemin e gjyqësisë, megjithatë unë mendoj se prokuroria speciale duhet të vazhdojë të funksionojë. Pavarësisht disa dështimeve, pavarësisht ndoshta jo pritjes sa ti efekti që qytetarët me të drejtë kanë pritur, që nga një anë mund të jenë subjektive, por ka pas edhe shumë objektive, si që tam obstrukcione të ndryshme, pengesa, mos bashkëpunim të organeve, e kështu me ratë, dhe inkorporimi i saj në prokurorinë e rregullt të jetë vetëm si pjesë e reformave të përgjithshme që përmendi zotin Eziri të sistemit gjyqësor. Për shkak se akoma ne nuk kemi filluar me reforma gjyqësor. Që përmendi shumë bukur, duhet fillohet nga kupola, nga qatia, nga këshilli gjyqësor, nga këshilli prokurorve, si organit që zgjedhin dhe shkarkojnë. Ne akoma i kemi ato përbërje të vjetra të këtyre organeve. E pastaj në atë hierarhinë e sistemit gjyqësorit po këtu, me radhë. Këtu, zotë Xhelili, është dilema sepse të gjithë jemi dakord sepse drejtësia duhet të funksionojë në Maqedoni. Por, kush duhet të vendosi tani për këtë që po e thoni ju, ekspertët, të përpilojnë në bazë të analizave të thukta për punën e prokurorisë themelore në përgjithësi, çfarë i duhet, çfarë nuk i duhet, për prokurorinë speciale që u themelua si nevojë në atë kohë për bombat të cilët i shpalosi lideri opozitës në atë kohë, dhe a duhet të mirët me këtë pjesë thella e juristëve, ekspertëve në bazë të analizave të bëra që për opinionin duhet të jenë transparente deri në fund, dhe apo politika dhe një ligj i tillë të futet në procedurë të përshpejtuar vetëm sepse jemi para fushatës presidenciale dhe po na ngushtohet rrethi për shkak të fillimit të marrjes së datës po për Bashkimin Evropian. Realisht a pritet diçka efektive nga këto? Unë vlerësoj se në radhë të parë duhet të ketë vullnet politik. Veçarisht nga shumica parlamentare, nga qeveria, por edhe gradualisht, si duket, edhe vëmëroja fillon të reformohet, fillon dhe me tha të pranoj ato konceptet të evropiane perendimore, me siguri nga trysnia që ka patur nga faktori ndërkombëtar, ka një klima pozitive edhe atje, dhe me tha, vullneti politik duhet tjetë i pari. Pastaj, gjithsesi për reforma thelpsore, se me gjitha të duhet të thënë, se u përmend nga paraforsit, në Shqipëri kemi një proces që quhet vetting, që kontrollohet, do të thënë puna e gjykatësve dhe prokurorëve, por edhe pasuria në mënyrë paralele. Si lushtrim që ishte pikërisht, ashtu bëhet lushtrimi. Tani bëhet ashtu, pikërisht. Edhe këtu do duhet një reformë thelbësore, nuk është me rëndësi si do të quhet vetting apo rizgjedhje, që dorë në zemër, vetë kryeministri Zaev, kur ishte në opozitë, paralajmëroi se do të ketë rizgjedhje, që është një proces akoma, dhe me thëmë, më rëngësor një filtr që futet për të pastru i gjithë sistemi i drejtësisë. Dhe këto reforma, do më dëshmërish, duhet të merem. Kam përshqipjen se kjo do ndodhë pas zgjedhjeve presidenciale dhe eventualisht ndoshta mund para apo edhe pas hyrjes në NATO. Për shkak se pas hyrjes në NATO, do mos doshmërisht faktorin ndërkombëtare përmendi zoti Luma, ku të gjitha vërejtet janë të adresuar atani qeveris në reformat në gjyqësor, se nuk mund të ecet për para, nuk mund dhe me tha të bëhen reformat përgjishme në rrugën drejt NATO-s dhe Unionit Evropian, pa mos fillu me reforma rrënësore në sistemin e drejtësisë. Se ka mundësi po. Është fakt që
Maqedonia gjithmonë flet për nga mënyra e reformave, por çfarë do të thotë në gjithësi, gjyqësori është pak më i ndihshëm krahasim me pushtetet e tjera, parasysh se gjyqësori nuk ndryshon për nga mënyra e sjelljes së ligjeve dhe organizimit të saj. Gjyqësori duhet të fillojë nga lëndët gjyqësorë. Ne njohim drejtësi si të drejtat e brezit të tretë, me thënë bëhet një e dhënë statistikore, brenda 10 viteve ose 5 viteve të fundit, ku lumtohet çdo gjyqtar sa lëndë i ka të përmbaruara, sa lëndë i ka të kthjera nga shkalla e parë kështu me radhë, dhe mbas përzgjedhjes së lëndëve, rezultati i punës, edhe pse ekziston një hierarki e vlerësimit të gjyqtarëve brenda muajit, sa lëndë zgjidh, thashë edhe notën e marrë, dhe mbas notave do të shifen gjyqtarët të cilët janë të suksesshëm, të cilët kanë pas raste të veprojnë me dirigjimet politike. Pra, reforma e dytë, po ashtu, nuk mund të bëjmë ne një gjyqësi të fortë me një pak gjyqtarit simbolik. Shumja Kosova, i ka mbi 3.000 erë, prokurori ka pagën gjyqësor, mendoj pagesa që janë. Sepse edhe çështja e mbulimit të detyrimeve nga ana e vetë gjyqtarëve, sepse për shembull gjyqtarët kanë dhe rrezikshmëri, prokurorët po ashtu kanë rrezikshmëri të caktuara, sepse guximi i tij duhet të jetë shpirtënor, pastaj varet kjo nga shkasia individuale dhe matja shkasisë individuale. Dhe prandaj pajton plotësisht kur tha Zaev se do të bëhet rizgjedhja apo riakreditimi, ti themi vetë gjyqtarit, ne kemi mbi 20% domethënë të gjyqtarëve nga ish sistemi i kaluar. Ju patë edhe dënimet që kanë vepruar ndaj shqiptarëve, dënime drakonike janë ndaj shqiptarëve, që në këtë rast që kanë kanë përdorur tek ti themi etniteti ose nacionaliteti, për njërin e ka përgdhelur dhe qetrin e godasën. Jo, dhe sot kemi në rastin të këtila, njën i goditit dhe qetri përgdhelit. Kjo është shumë problem madhor përse për këtë reforme. Pra nuk kupton shkatsia e gjyqtarit në vendimarrjen e ti, dhe në bazë vendimarrjeve do të vlerësohet edhe lëndët që i ka zgjedhur dhe lëndët që nuk janë të pazgjedhura. Jo, vetëm mbi 220.000 lëndë të në bazë disa dënave kështu gjykatave që kemi pasur, dëna nuk janë të sakta, por lëndë civile, mi paramendoni, në basë procedurave civile, parashipet dhe maksimumi tjetë 180 ditë, sigur është i përcaktuar tek dhënja shqiptimit të paraburgimeve ose masës shqiptimit në një kod caktuar, për shembull 60 ditë, 30 ditë paraburgimi deri në 180 ditë sa është parapar dhe kaq. Edhe te lëndët civile deri 180 ditë pas përmbarimit të lëndës gjyqësore, nëse nuk krijet, aty dikush i mban lëndën sirtar. Atë ne ndodh, çfarë ndodh? Drisa është kontesti gjyqësor, ka një kontest mes pronës, ajo ndërton ndërtesën dhe nesër e detyrojnë palën tjetër që ta kompenzojë dëmin. Dhe janë gjërat që ne kemi të detektuara gjithë. Dhe që ka një gjë tjetër, ne themi nëse ligji përshpejtohet dhe sillet në mënyrë të përshpejtuar, dhe ai nëse nuk lexohet dhe nuk mësohet nga vetë deputetët, unë ju garantoj që 60% deputetët nuk i lexojnë ligjin. I veshim një ligje që i kemi ne. Andaj, akoma nuk ka dalë një ligje që janë sillë deri tash, ne për universitetit i rëzojnë, ju shihni edhe në për debatet publike kur bëhen, nuk ftohen universitetet. Kjo është një tragjedi. Ne kemi si shtet më shumë fakultete drejtësisë dhe asnjë ligj nuk debatohet, merret për fillet përse i përket plotësimit, sepse edhe ligji dimë tabelave kur u krijua te Romakët, ligji bazë ishte novella. Pra, tregimet e qytetarëve të njerëzve të zgjuar që i kanë zgjedhur këto probleme. Dhe ky faktor nuk vlerësohet. Dhe dita, më qenë që gabon një gabim shumë madh, nëse shohim mbasjelljen së ligjeve, është shumë në mënyrë të përshpejtuar i sjell ligjet, mirë po, ligji sillet aq sa ka buxhet shteti. Nëse e ka të caktuar për shembull 1 miliard euro ta zëm buxheti i shtetit, atëherë do të sillen 10 ligje, kaq që ka kapacitetin, si ligji materializohet me para. Dhe nëse nuk materializohet ligji me para, ai nuk është ligj, sepse e dëmton. Ju dëshironi, ja un kam shumë raste konkrete për fëmijën e tretë dhe shumë raste të tjera. Fëmia i bën 10 vite procedurat juridike administrative, gjykata administrative vazhdojnë ende. Pastaj është vendi i fundit më qenia përse përket shfrytëzimit të mjeteve juridike brenda sistemit të gjyqësor. Nuk u jepet pavë mundësia të shfrytëzojnë mjetet juridike të gjykatave ndërkombëtare, se zgjasin shumë kontestet dhe problemet tjera, qofshë ato publike ose administrative, zgjatin shumë brenda shtetit dhe nuk u jepet mundësia. U kufizon edhe drejtat e mbrojtshme, edhe të drejtat ndërkombëtare. Reforma bëhet vetëm në bazë të gjendjes faktike. Vetëm të ndërlidhem vetëm për një moment, pra e përmendi profesori
edhe çështjen e lëndëve, pra atë është analizohet puna e edukatorëve. Ka dhe meritor që janë ato. Do të shpërblej më të saktë. Do mendoj se kjo do të ndodhë me hapjen e kapitujve 23 dhe 24, nëse fillojnë në qershor negociatat, faktikisht negociatat do të kenë këtë funksion. Pra të kapitujt 23 dhe 24 janë për sistemin gjyqësor, dhe do të shkojnë njën nga njën, do të analizojnë gjitha lëndët. Gjitha raste, pra, do të analizojnë. Si është, si ka vepruar gjykatësi i caktuar, pse ka vepruar keqë, çfarë dënimesh duhet të marrë. Prandaj mendoj se do të jetë pikë parë do të nisen nga kupolla, siç e tha zoti Xhelili, dhe pastaj do të me hapjen e negociatave mbas të lëndëve, mendoj se do të shkohet gjykatës pas gjykatësi dhe çdo njëri mbas meritave do të gjej vendin aty ku e meriton, nëse është i mirë të jetë brenda, nëse jo me siguri se do të largohet. Ajo që është një e dhënë interesante është se te çështja e rrogave që e përmendi zoti Bashkir. Është numri i madh i gjykatësve që të janë në Maqedoni. Ta kemi një Estoni që cila është pjesë e Bashkimit Evropian, ka diku 1.5 milion banor, pra diku për afërsisht sa Maqedonia, ka 222 gjykatës, ndërko që Maqedonia me për afërsisht numër të njëjtë banorve, pra afër 2 milion, ka 520 gjykatës aktiv deri në fund të vitit 2017. Aq ka qenë numri. Pra ka dy fishin dhe me siguri pikërisht pa. Ja, edhe aty problemi pse janë rrogat e urtë. Edhe aty pra nëse zvogëlohet numri i gjykatësve, nëse lihen ose zgjidhen të tjerë nga jashtë që janë profesionistë dhe ta bëjnë punën si duhet, me siguri se në atë buxhet do të jetë edhe rroga shumë më e madhe. Vetëm disa gjëra për të dhënë një rumbullaksim kur do funksionoje gjykata varet prej një tazam, konkretisht prej një dhe të gjithë gjykatësve tjerë. Ka një element në çdo profesion, por opinioni ata e din më shumë e ndërlidh me profesionin e mjekut. Dhe ka një element që formson funksionimin e çdo profesioni, quhet deontologji. Deontologjia është një shkencë që ka të bëjë me etikën dhe moralin e individëve, profesioneve. A profesionet kuptohet individit i vet. Dhe po qëse ashtu si mjeku, edhe gjykatësi nuk është ngritur në aspektin deontologjik, pra etik dhe moral, nuk bën pare as politika, as dënimi, as gjë. Po qëse ai nuk i nështrohet rregullave të deontologjisë. Prandaj, edhe për opinionin, por edhe për gjykatësit, edhe për prokurorët, ashtu siç është edhe e ditur, ata më e din të gjithë, etika, me etikën mas shumë ti akuzohen se nuk respektohet etika nga ana e mjekëve, që s'është tamam. Po, nuk respektohet, por edhe nga profesionet të ndryshme përfshi gjyqësorin, prokurorin, si nuk respektohet. Politikanin. Ka diçka tjetër për politikanin, por në një rast tjetër. Shumë në bukur është faktikisht edhe ne në gjyqësore përmendim këto, po më tepër është në qenë mjekësor, apo si state dhe ju, shkenca mbi matjen e veprimit të njëri. Ashtu. Se është etika që i përcakton rregullat, morali si të sillem unë varet nga unë, dhe deontologjia është shkencë e cila mat veprimin e individit, mjekut, gjyqtarit, prokurorit. Mirë, por ka edhe një diçka tjetër që paralelisht me këtë do të diskutoj. Është edhe një problem tjetër përse për sa i përket pushtetit lokal, komunave. Komunat janë shumë të stërngarkuara. Ja sot vetëm me një rastin Tetova ka ta zën 200.000 banor. Një pikë pagese ka. Për çdo ditë është mirë të shkoni ta bëni një ngjizim dhe ta shihni çfarë terrori u bë qytetar. E para, e dyta, po ashtu, komunat që aktualisht funksionojnë nuk i kanë organet policare. Marja e pasaportave, letra njoftimit, është mirë që diskutohet të ardhmen. Një tem kanë obligim që në spotet, nga momenti që kemi një komunë, dhe shihni vetëm Tetov, ne kemi bërë një anketë, më thonë 64%. Nuk obligim ligjor që nga 2015 në një spotet gjitha shërbimet për qytetarë. Ju shihni vetëm pikën e VN-së, thon publikisht, ja un personalisht nuk e paguaj mjet internetit të shumë qytetarë tjerë, sepse banojnë dhe jashtë. Do të pakë çdo komunë, më thon ku bëhet harxhimi, sistemi bankar, banka do të ketë nëpër komunë.
Se, dhe postër është. 64% qytetarëve, ja çtoj këmbën e disa studimeve që janë interesante aty. 64% të qytetarëve shkojnë qytet vetëm për shlirë detyrimin. An, rentë për mu. Jo, vetëm për të dhomë, ato shkojnë me makina, shkojnë me edhe ndotjen e ajrit e kështu me radhë. Dhe pjesa tjetër përveç kësaj, që është një nga problemet bazë, dhe me thënë, në për komunat detyrimisht me konventa ndërkombëtare për pushtetin lokal, mbi 1300 banor që i ka zona, ati duhet të jenë jo vetëm institucionet lokale, por edhe institucionet qeveritare. Pra, Ministria e Bujqësisë duhet i ketë zyrat e veta. Zyrat e veta, edhe pse i kanë në disa komuna. Prandaj edhe këtu është ajo pjesa, dhe atëherë do të komodohen qytetarët, përndryshe janë duke vuajtur. Për këtë patjetër se do të organizohet debati. Jo, nuk korrespondon taksat që paguajnë qytetarët dhe shërbimet që ofron shteti. Kjo është problemi esencial. Gjeografi e institucional. Ti shfrytëzojmë këto 15 minutat, jo të plota 10 minutat e fundit për temën për të cilën jemi të thirrur sonte. Do doja të zoti Xhelili, tani këto lëndët e prokurorisë speciale të cilët janë në hetim, në fazë hetimore. Çfarë do ndodhi me ato të cilat bazohen në bombat e përgjuara? Do të proceduohen? Mëtej, apo do duhet dëshmi bazë të tjera, sepse bombat si pas propozim ligjit nuk do mirën parasysh. Kjo tani do të varet me atë që thashë në fillim, nga vullneti politik dhe nga vendimi, në fakt, në falin nga ligjit të do të sjellë kuvendi për punën e më të qeshme të prokurorisë speciale dhe të lëndët të cilët ajo nuk ka arritur në atë afatin që përmendëm 18 mujor të procedojë. Me gjasë, si që është vullneti, nëse vazhdojnë puna e saj, mund të ndodhë që edhe të vazhdojnë me ato lëndë të procedojë. Këtu të ta kisha vendu theksim tek lënda monstra, aty më dhe më shumë, sepse është ka filluar të hetohet në bas 18 mujorit të lejuar për po, publikimin e, ato shfrytëzimin e bombave. Dhe tani çfarë do ndodhi me këtë proces? A do të kalon në prokurorinë e përgjithshme? Do të vazhdon prokuroria speciale me këtë lëndë? Unë mendoj se do të vazhdoj, por e përsëris se me ligjin për prokurorinë speciale që do të sillet tani në një periudhë të ardhshme, patjetër, aty do të parashifen të gjitha lëndët, kompetencat që do i ketë në funksionimin e më të qeshëm prokuroria speciale. Qoftë nëse vazhdon në këtë format dhe në këtë përbërje që ka si prokuroria speciale, apo do të inkorporohet si sektor në prokurorin e rregullt, ku gjithashtu do të mund të vazhdojnë me këto lëndë që nuk i ka nis, apo që i ka nis dhe i ka në procedim të sipër. Me thonë, kjo gjithë shka dëmvaret nga kuvendi dhe ligji që duhet kuvendi me 2/3 ta parashof se si dhe zhvillohet më tuqe dhe qka dhe bëhet me funksionimin e prokurorisë speciale. Zoti Selmani, sa i përket gjykimit e 27 prillit, por nuk do doja shumë që, sepse në interes të kohës për të pasur mundësi të gjithë të flisni, a u arrit drejtësia e duhur apo si e patë ju vendimin e fundit të gjykatës? Drejtësia e duhur dhe me thënë në arti për kryerjes ato, gjithmonë drejtësia dhe padrejtësia janë rivalet njëra tjetërës, por duke parë gjendjen faktike të shtetit, bllokimin e saj dhe shpëtimin e shtetit, se tash drejtësia gjithmonë e matë për të shpëtuar shumicën. Dhe në këtë rast aty patë një veprim të karakterit politik dhe jo juridik. Gjë e parë që duhet të bëhet, pa marë parasysh, ne nuk mund të amnestim dikën, po u dëshmu fajsi. Dhe tu më që ne bëri një hap jashtë shkencar, jashtë politik, jashtë juridik, amnestoj dikë që nuk u dëshmu fajsi. Pra, gjendja juridike do të thotë që çdo kush të fajsohet në aspektin e argumenteve dhe provave që i ka, vërtetohet fajsia apo po fajsia dhe pasandaj mund edhe të falet, mund edhe të bëhet diçka për interesin kapitalit që caktuara. Ati nuk u gjin. Dhe kjo është zemrimi i radhës që thuhet, nëse nuk merret mendim nga gjyqësori, pra politika vepron aty ku duhet të veprojnë në bazë legjislacionit, po jo gjyqësorin të godas. Është thash pushteti më i fuqishëm i gjithë historisë njerëzore është gjyqësori. Dhe nëse këtu ndërhihet
dhe ty e pat edhe vetë nocionet pajtim, falje, gjysmë falje, asnjë nocion apo term juridik nuk pan. Dati është tash kjo e rëndon akoma më shumë situatën edhe këtyre të burgosurve, pa marrë parasysh kush janë ato, sepse për të njëjtin veprim, për njëjtet ngjarje, disa u lëshuan, por unë mendoj që krime të rënda, siç ishte sulm ndaj, pra mendoni po të kishin bërë shqiptarët ato, sa dënime do ipesh. Ti ishe vetëm roli i kundërt ndodhte, çfarë do ndodhte? Akte terroriste sulmuar shteti, kuvendi të sulmohet, do të thonë institucioni më i lartë në një shtet dhe paramendohet amnestia dhe seleksionimi i vetë veprave penale ju e pat me mënyrën e krahasimit me rastet e Kumanovës dhe shumë me raste të tjera që nuk krahasohet aty sepse është nuk është një sulmohet institucioni më i lartë shtetënor dhe sulmon veprimet e tjera. Prandaj ajo nuk ishte logjikshme, nuk ishte nocion etik deontologjik shumë e rand, dhe aty besoj që do të lënë shteg dhe pasojat e tjera. Po ashtu dhe me lëndët prokurorisë që pyetet ju, ka një regullë fatmirësie që është, krimet financiare nuk vjetërsohen, përse përket dëmit material, në periudhët saktuara, dhe aty do të krijohet, do të jetë mirë një gjyqësor i fuqishëm që paralelisht të funksionohet në mënyrë të lihet pra drejtësia në duar të profesionistëve gjyqësorë, i vjen të politikës. Sa do që politika është aktive në gjyqësi, atëherë nuk ka hapësirë për drejtësi. Prandaj themi drejtësinë e kanë pranguar në Republikën e Maqedonisë. Unë mendoj se pjesërisht, do me thanë, u realizua drejtësia, normal se si gjdo segment tjetër nuk ka zgjë absolute, edhe drejtësia nuk është e tillë. Për mendimin tim personal, në mas të madhe u realizua, por atë që të gjithë e konstatojmë e bisedojmë se pati do me thanë dorëhirjet politikës dhe për fatë këtë pati edhe pazare politike, për vendimin e fundit të gjykatës për këto që të cilët ishin. Për 27, po. Dhe, do me thonë, një numër u dënuan, një numër tjetër u, si që ta, u amnistuan. Bashkimi u amnistuan, u falen, dikush akoma pritet në procedurë të si për në hetuesi, akoma pritet edhe rastet tjera, të pasojnë matuqje, gjithsesi, pazaret politike bënd vetën, funksionuan, por ajo unë që dua të them, shpresoj që këto pazare politike s'paku të qenë bërë në të mirë të qytetarve, në hapat progresiv të këti vendi, që sa më shpejt të ecë rrugës së integrimeve, do me thanë në NATO dhe në Unionin Evropian. Pa qoftë edhe në kurrizin e drejtësisë. Qoftë nga një herë edhe në kurrizin e drejtësisë. Zoti Luma, do t'i lutesh edhe më shkurt. Në kohë se mbetemi në atë 27 prillit dhe bombat janë apo s'janë, atë duhet çfarë roli duhet marrë prokuroria, unë vetëm një gjë. Me siguri nuk do të ketë përgjigje plot, por ku duhet kërkohet arsyeja e veprimit të këtij gjyqësorit karshi individve involuar në disa individve involuar në rastin e 27 prillit. Përgjigje në këtë mund të gjejmë vetëm tek filozofia e së drejtës. Jo të e drejta bazike. Ata me ata çështje miren më shumë avoketnit, kur bëjnë përpjekje të nxjerrin klientin për një situate që është e pamundur për të nxjerr, por fal filozofisë të së drejtës, arrin edhe nxjerrin e shpëtojnë. Këto raste janë bërë kudo në botë, edhe në rastet Nirembergut, edhe në rastet e Japonisë, kur hudhet bomba atomike, kur e amnestojnë mbretin e Japonisë, i dënojnë krejt ministrat tjerë, kështu me radhë, në më thënë, janë disa gjëra ku vetëm përmes çështjeve filozofike mund t'japim një përgjigje, sepse është një interes shumë ma madhor, ma merë mendja, a e ma madhori është në votat, që duheshe, ose duheshe të shkohet zgjedi, që situata nuk ishe e favoshme për të bani veprim të atil. Asa ju përkret, validitetit si argument prof bombave që ja shuhet edhe nuk do të mundet përdore, nuk e dim si do të reguloj ligji, ka një gjë, por që se ne dim rolin e prokurorit, është shumë kollaj tipet edhe përgjigje në këtë. Kush do që tjetë nga neve, por që se del publikisht thot se unë kam informata se qëtu ka ndodhë kjo, për atë nuk kam nevoj unë
po që se publikohet ajo, veç bëhet publika, tash rrjetet sociale këto ka mundësi. Atëherë prokurori më njëherë në vesh nëse vjen, do thotë kadare, unë marr procedurë, ta shoh këtë punë, duhet veproj edhe mandej thotë, më fal zotni, ti ke pas gabim, nuk është ashtu ose ashtu që. Prandaj shumë lehtë është, po që se do të kemi prokurori institucion funksionale, gjyqësor funksional. Çelal 27 prillin, unë mendoj se dhe dhe rjeku u arrit një loj drejtësie, një drejtësie pjesme. Ne kemi parë një proces gjyqësor dhe shqiptim dënimit për gati gjithë ato që morëm pjesë të zbatimi i planit për shkaktimin e trazirave më të mëdha në 27 prill, me qëllim që ti mundësohet presidentit shtetit që të shpallë gjendje të luftës, jashtëzakonshme dhe kështu të marrë kompetencat për udhëheqjet e shtetit, pra të eliminoj gjitha institucionet tjera dhe të jetë ai njeriu më i thirrur për të dhënë urdhra. Pra pjesa e ekzekutorëve pra morën dënimin e caktuar, më pare që mbeti e pazbuluar deri diku ose pa thënë deri në fund është se kush ishin urdhërtënësit dhe kush ishin ideatorët e këtij projekti. Ne mund të spekulojmë tash me emra, mi po drejtësia do të vihej në fund, po që se në bankën e atë akuzuarve do të, përveç ekzekutorve, do të nëzireshin edhe organizatorët dhe urdhërtësit. Te deputetët, tre deputetët që u amnistuan, ata mund të vihen të grupi atyre që kanë ndihmuar planin, pa dhe i diku mund të thuhet që nuk është cënuar edhe atë shumë e drejta, mirë po ajo që nuk u vu drejtësia në vend dhe në fund, është vetë fakti se njeriu kryesor që ka dhënë urdhërin për nisjen e këtij operacionit rrezikshëm dhe pastaj edhe për ndaljen e të njëjtit, pasi nuk ka arritur të realizohet ai plan, sërisht ngelet i paprekshëm, sërisht ngelet i padënuar nga sistemi dhe mendoj se pa zbardhjen e tërë kësaj ngjarje të tragjike, themi, për Republikën e Maqedonisë, nuk mund të themi se drejtësia është vënë në rend. Në këtë proces u dënua me 7 vite burke dhe një njeriu që e shpëtoi, zotin Sela. Po, është edhe ajo një ngjarje shumë enigmatike, themi. Edhe aty duhet të zbardhet deri në fund, nëse ka qenë personi i cili ka pasur një rol parasysh rrethana, një rol që të shpëtoi njerëz e jo të dëmtoi deputetët, atëherë duhet të marrë shpërblime, jo dënim. Megjithatë themi, prapë duhet të jetë një proces transparent, pasi ishte një ngjarje shumë shumë e madhe, e rëndë, e prekshme dhe duhet gjithë të dimë paraprakisht detajet pasi të japim ne vlerësimin tonë përfundimtar. Mirë, unë do doja edhe shumë më tepër të flisnim edhe për këtë pjesë, sidomos me ekspertët dhe me zotin Xhelili si gjykatës në praktik. A u dha drejtësia deri në fund apo pati edhe pa drejtësi në atë drejtësi e cila u shqiptua? Por koha realisht nuk më premton, jemi 3 minuta para fillimit të edicionit të lajmeve. Unë ju falenderoj shumë për praninë tuaj sonte. Besoj që dham mesazhe të mjaftueshme për opinionin, do të shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Pas siglës për mbikëqyrjen e argumentit, ju lënë shoqëri me lajmet e fundit të ditës. Miru pafshim, që jemi të martën e ardhshme.